për me bo shikime, klikime, viralitet, duhet të kallëzova. Më konë pak ma atraktive në shijen e publikut, jo në vlera, harro. A ka diçka me cilën i ke ra pishmon pse e ke bu? Ja. Jo. Dhe më thonë ti ke prej atyre që nuk e lën me të mejt pikë, po e bën. Jo, i bëj gjitha edhe i provoj gjitha dhe kam qef me ndru se dikush thot, vallai këto njohin për shembull si humorist. Tjetri thot pse s'rrin humor, ose si gazetar, ose si kom bo edhe me debate politike, një kohë emisione, kom bo gjithçka. Po kam qef me i provu, me i pa, ka që kom bo projekte dështune, që kanë qenë shumë të mira, ka qenë një serial që kemi pas bo imitim i Friendsave, dhe më thonë edhe skenografinë e krejta pa të mbot njëjtë, thjesht nuk dhezi, ordinat, aktor të i gjithë me shkollë kishin, edhe të në investim që u bo shkoj për ufla. Shkoj dëm. Ta shimi të u bo serialin tjetër bëhet mirë, edhe kjo nuk është serial që bën ku mi di ca klikime, po që ata që ka shojnë, që ata lidhen me ta dhe dojnë. Për me bo shikime, klikime, viralitet, duhet të kallëzova. Më konë pak ma atraktive në shijen e publikut, jo në vlera, harro, po në kërkesat që i kanë publiku. Kanë kërkesat çuditshme. Nuk janë çuditshme. Valla kanë erë ndodhet çuditshme. Nuk janë çuditshme se çuditshme kishte me qenë sikur ta bëni projekt të cilin e shohin 10.000 vetë dhe ata trajnohen krejt. A dhe edhe thu, sa çuditshëm veç që ta 10.000 vetë vazhdojnë. Nëse është gati krejt populli, atëherë s'mundesh mi thonë çuditshme. Thjesht është tregu po lyp çato. Çka e kap? Fiks. Po. Çajo që kap.